Ju thash, e kemi parashikuar që këtu do të vim në prill, ka disa arsye pse jemi këtu në prill. E para, ka të bëj me ditën e martë, që është moment lutem. Po, do mjaftë për një për arsye të zotrit tash. Janë pastaj ta japun argumentat. Po, kushtet do shkojë. Mos shkojë te kjo pastaj ti jap argumentat. Sa i përket çështjes së sepse është një nga dy kërkesat. Po, s'ka. Fal. As Edi Rama, as grupi parlamentar i Partisë Socialiste, as qeveria nuk ka më asnjë lloj jurisdiksioni në një çështje që është tërësisht kompetencë e prokurorisë dhe kompetencë tërësore e gjykatës. Në një vend i cili aspiron që mdat 17 pas 5 ditësh hap negociatën me Bashkimin Evropian, kur dikush dëmton pronën publike, sepse është publike, nuk është private, në fund kontratës i kalon popullit shqiptar ajo pronë atje, dënohet sipas ligjeve në fuqi dhe kjo është diskutim po, i mbyllur. Do shkojmë, do shkojmë para. Një sekondë, si drejt spa. Lutem, lutem. Edhe po Todorama fal. Po Todorama se më lirojn. Si do i liroj gjykatën? Do lutem, si do i liroj gjykatën? Si që arrestoi? Po mirë, po i arrestoi me urdhër. Në shkelje të gjithë ligjeve, me urdhër politik. Në shkelje të gjithë ligjeve, këta janë logjikisht sonda.